E jo, përshëndetje shqipe, mirë se keni një video të re për gaming dhe mirë se keni një video të re me EA FC Mobile. Pas 5 ditësh, më duket, pa video, pra po rikthyem me një video gaming me FIFA. Por, dje, sot është e premte, bro, nuk e di kur do ta shikoni videon, se unë që e vite video shqipe është e premte. Po do ta sot, do me thënë, do më ta shikoni ose ashtu të diel, po të shtunë besoj. Do me thënë. Edhe, bro, kanë dalë update i ri të eventi Glorious Eras, ka dalë Bayern, ja si po shikoni edhe këtu, dhe ka dalë te ajo National Story, ka dalë Netherlands. Janë dy update shumë të bukur për mua, dhe gjithmonë, shqipe, ju e dini, pas update-ash, pas gjatë reash, gjatë më gjithë të bukura mua. Normal, bro, da marrë një lojtar. Mora LB, si që kam thënë shumë kohë që janë duke vajtur për një LB dhe RB, LB në mora Angli RB. Po voja, shqipe, për një LB, e dini, por ja gjeta zgjidhje, max over 115. A mund të shkruani tani në komente, shqipe? Tani mos e bëni skip video tani. 115 LB, cili mendoni se është ai lojtar, Glorious Eras? Po ju lë juve në komente. Tani, bro. Bëni like, subscribe, bro, bëni të video të 30 like më shumë video. Edhe a jeni gati, u qa glitchi u, shqipe, a e pat, bro, jam minus 153 milionë, se s'dia sa më tik. Mos e vdikja. Ja, bro, dhe a e risja, bro. A e shikoni se kë ka marrë risja, pritë të që Rodrigon. Ta ishte Rafinha. Ok, ishe mutin, bro, what, ishe? Ishe, bro, ok. Ja, bro, risja, kena marrë risja 115, e kam quar max sa mora. 115 overall, e çova 120 overall. Është shumë LB i mirë, mund të them. Jo, jo shumë i mirë se s'e kam provuar, nuk mund të them që është shumë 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 i mirë, por është i mirë, mund të them. Ja, bro, dhe këtu hajtë po çojmë Juven, bro, what, bro? Ju e dini që jam me Juventusin. Select GG. Ah, bro. A jeni gati për një ndeshje në FIFA 2 në fakt? Por në fillim, a jeni gati, bro, të shikoni Netherlands? Sepse jo, bro, e keni pas ose e kam pas dhe unë gabim, se e dhjeva, nuk e thash fare roba. Pas nuk ka do marr vetëm një lojtar 115 në këtë event. Për vetë do marr dy, por nuk e di nëse më qellon me pako. Leshte curit, por nuk ndërrove, por nuk e se do jetë. Ndërrova, mas të bie 115. E ko, dua ta mbush një komente të video për zotin, se dua pak ndihmë nga ju. Që të gjeni dhe kush se lojtari mora që ishte Risja, për të më ndihmoni dhe këtu këtë marr, bro. Komanin 115 apo Ricardin 115. Ky ri CM, ky ri CBCB, se ky ri CM, se pra është çoj max një ata dhe GG. Komentoni se këtë marr, Ricardin apo Komani. Edhe GG, bro. Këtu në FC Champion jemi me 5 ylla, prit, bro, se dolëm të reklamat jo ishim. Ja play, opa, pa sa na bë forfeit një ndeshje varilesh me 5 ylla. Atë pi marrim, ah, meri, bro, meri. Mos të pasim kë shpejt në një ndeshje, shpejt, bro. Janë shumë të vështirë në FC Champions, mos e vini re po uma, por do përpiqem të bëj më të mirë. Ja, shqipe, vajti 8 sekonda 6 me Barcelonën. Ah, sa të bukur e pas atë backgroundin. Jo, e shikoni se ka lojtar, bro. A e pat. Ronaldo fenomeni. No way, bro. A është ai 120, sa ai nuk i ka flokët, është qeros, tuac. Nisin, mos. Bro, jam cooked, shqipe, jam cooked. Okej, bro, tani hodhën video. Të berat, nise, bro, jam cooked. Mas, bro, qa sulmi. Messi, Rafinha, dhe pikërisht ai që s'duhet të ishte Ronaldo fenomeni, i nxiu jetën. Hajde, shqipe, a jemi gati për ta humbur të ndeshje? Gjithë mbrapa. Hajde pjedhimi kështu. Bro, fuck, jam cooked, bro, jam cooked. Ka tre super sulmusa. Risja, Messi, bro. S'ka shanse me Messi. Ronaldo fenomeni, shqipet e mia e hëngra. Nuk ke shanse kontra Ronaldos, bro. Yes, Rodrigo, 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 oh, bro, oh, bro, oh, bro, e 10 sa filloi ndeshja. Edhe, shqipe, Makelele, ua kam thënë që më ka rënë Makelele në pako? U, rise, bravo. Shqipe, a jua kam thënë që më ka rënë Makelele, bro, nuk e mbaj mend, për zotin. Nuk e mbaj mend nëse jua kam thënë që më ka rënë Makelele. Po, shqipe, më ka rënë dhe Makelele 114 në pako, mra. Për zotin, shqipe, mra në pako me tre se ke keni gjithë sa kam bërtitur. E kapi Pedri, Pedri, kështu Pedri. E bro, ka sulmuesi më të mirë në FIFA ky, ç'a të them. Ja ka dhe Rafën. O bro, o bro, mbrojtja ime pak kotësh mos, u bukurise. I. Bro, what? Bro, portieri ku iku? Bro, a mund të më thoni se ku mundi nuk zhduk portieri? Bro, no way. La portën bosh, idioti. Vetëm te Oliver Kahn, debili, i shikoni, bro. Dhia racën, qa portieri kam. Hajde, Rodrigo, bjeri, o bro! Penal, bro, shishi, penal. Hajde, bro, bëhe muti, mos e um, bro, se do të heq fare dhjes. Bravo. Gol, penal. Vari lesh, 20 metrësh gol. 1-1, shqipe. Një ngrëm golin kot fare dhe ky kot fare janë. Të dy kemi bërë gola vari lesh. Nëse se ka fajin ky që ja golun kot. Dhe unë se kam fajin që ngri ky gol kot. Si është Oliver Kahnit i tha mendja del të çik nga porta, të bënte një xhiro te na fusha edhe tante një gol. Offside, ë? Foul. Okej, vari lesh. Ja japim Indianit. Mos bëjmë arsita, bro. Kape! Bro, i viu, ro të fluturoj tjetri. Mos qerosi isho nënta, bro, nuk kam shanse të sa kaloj këtë, nuk ka shanse ta marr topin. Bro! Oliver Kahn, bro. O James, bravo. Ishe, bro. Ishe, mbyte më mirë arbitër vari lesht. Da mbyte, shqipe, një minutë da muti të kishë zënë 5 mase me ja counter attack. Okej, bro, pjesë e parë 1-1, nuk them as pozitivisht, as negativisht. Mirë, mirë, thjesht mirë. Hajde, bro, e vjem. E, bro, qa starti ky kvara. Bro, hajde Messi na dhjeu, Messi. O Pessi, mos. Mos fenomeni, bro, si e kalon risën, sikur është mot. U, qa goditje, qa predhe, bro. Oliver Kahn i kapi këtë, dhe s'kapi atë. E, bro, lëre fare. Ja, i qau Rafishat Pujoli, e ishi, o. Bro, what the fuck? Se një të zërit. Kap shutat më të fortë dhe s'kap më të letat. A je normal, o kanë. Okej, shans, shans, s'ka ndim, nuk ka ndim, shqipe, është vetëm. E, bro, është vetëm tjetri. E, Rodrigo nuk kam se të them, bro. Je tek pull. Oh, hajde bjeri, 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 ik, ik, të, të, Gol! Gol, bro, what the fuck, e kena marrë zvajshën nga konja e morëm counter-atakun. Bravo, Rodrigo, bro, bravo, pace abuser, mos. Po, bro, ja, hajti nonën si jeti vetëm, e pat. Një kundra tërë mbrojtjes së tyre, me sfush gjithë qa kishte. Makelele, o, më upt. Ja, shqipe si që tha se Makelele që e mora lerë se curit. Jo, e mora, mra në paku aj. Jo, për zotin, në paku. Kurse risen e mo, e ngra. O, bro, futëm, po futëm për të në dhjeve racën. Ishe! Ja, bro, tani shihoni pak. Oliver Kahni, e pa se çfarë pritje e bëri. A e pat pastaj se qa goli hëngri? Po për zotin, shqipet e mia, Oliver Kahni kap gjuajtjet e vështira dhe s'kap gjuajtjet e lehta. Sepse është portieri i shkurtër. Jo, bro, e hëngrëm komba. Qa? Ndeshje fortis, po jo të fitonte ky, bro, mbae Orise, Orise, Orise. Ore, ë, tani se është R9 as cik si glitur, do me thënë që të na shkatroj tërë ekipin. Ja, Rodri më gjej që në telefoni për shembull, atë bëj autogol në ati. Mos. Hajde, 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 hajde. Dil. O, vlla, po dil, shmë. Ky ri pilaf, o. O, dhi racën, hece se Rodrigo. Rodrigo, o, ro. O, bro, lojtarët e mi nuk bëjnë gjëra të thjeshta, bëjnë të vështira, janë për sprapi. Bro, mos i dhi racën tani. Po, rise, merre një top, o, vlla. E, hëngrëm gole, e hëngrëm, o, bro, e hëngrëm, qa. Ekipi im nuk është përfundimisht. Rodrigo në vend të arrinte në krau të te se tani i raktej. I vjen racën, o, vlla, në kelën duke edhe video. Offside ky tjetri, e humbëm, o, bro, e humbëm. Çat. Kemi ngrënë gola kot fare. Kot fare kemi humbër të, bro, kot fare. Edhe ky që është tani. Kot fare kena humbër, bro. Krejt gabimet e Oliver Kahnit kanë qenë. Të çdo gol që kemi ngrënë, komplet faj Oliver Kahnit ka qenë. Na e ky ikë me 4 ylla vari lert. Hajde, bro, se në FT Champions është shumë vështirë kundërshtar, do e shikoni, ja, ky, ja, kam dhjera, oh, bro, tre, shito pas ka qenë ky që kam bërë ndeshje, bro, what? Bro, a është normal, FIFA qa lojtar është më jep, bro. Shiko sa orë pas qenë qyshin pas arau, se kam parë. Ja. Harini do të shqipe, 120 over. FIFA më shiko ma 118 më jep. Si rëkëredi, po më jep 115 sa, bro. FIFA do të jepi pak më pak se të jeti në rank, jep më shumë. Prandaj është fucked up si loj. Që edhe X nuk e los më fare po dua. Ta acaron shumë nerva qipe, mund ta lë si loj për zotin e madh. Se s'ka shans, bro, e pat Oliver Kahni sa kish lozi, skriptat, mutat. Ja, ja ti iku interneti. Ja, ky për shembull nuk është i fort, po nuk i dihet. Se do bëj budallë që Oliver Kahni do bëj tuar. Më shu do. Të bëj ka, bro. Hajde, hajde. Hajde, bëj një fitore. Hajde, bro, një fitore. Stadiumi i bukur ky. Stadiumi im duket. Hajde, bro, me Al Hilali, më kujton vetë kur kam pas fanellën Al Hilali kur ka qenë Neymari. Hajde, bro, ah, bro, po edhe këtë fort e pas kemi gjithë me të Rafinha, bro, what? Hajde, bro, bro, fitore tash. Hajde me bismillah. Hajde, bro, inshallah. Am duhet se po bie tërmet, mos. Hajde, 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 bro. Hajde, Kvara, Kvara ka shumë një vit që s'bën gola. Kvara është noob. Mos e merrni Kvarën, më dëgjoni mua. Nuk e merrni dot tani, po kush ka pasur kohë mos e merrni, bro, se është scam nga FIFA. Thoti, u, 5 star skill move, s'ka weak foot. Mut është. Edhe ky që loz me auto, çan trapin tani, bro. Si dhe ky që noob. Bro, ta dini, të gjitha që lozin me auto, bro, janë nooba. Nuk din të lozin vetë. E lën robotin. Po, kurse po ta kajnonën. Noob. Dhe Valverde ka Toni Kroosin, po shumë Cruz, mos. Jo, bro, po jo mbrapa, o mos ja dhi racën. Jo, vlla, script, muti, FIFA-s. Shibe, bro, far glitch është bon. Qa loj muti. Ja, bro, nuk lozet më FIFA. Sa i ku ajo FIFA 23. EA tall trapin. Jo, shive, po tall trapin FIFA. Që më nda? Që më nda, bro? A bën me ditë qa muti ndodhi? Për zotin, asgjë nuk shtypa. Për zotin e shikoni dhe një video të taçi që nuk kam shtypur asgjë. E pa qipe më para, që filloi FIFA me ta glitcha dhe s'bra video fare. Ja, ka i nëse los me FIFA prap. Qa muti më bën, bro? Qa muti më bën? Dhe unë të isha LW në FIFA. Edhe unë nuk bëja budallë që të tilla, bro, what? Bro, fuck. E gjeti muti baterista harxohet. Të gjitha xezat. Se digohet se e shpejt. Me na i futi për nxori portieri me stil. E, bro, fuck. Ja, bro, si, për ju që të më thoni loz më FIFA, bro. Nuk e loz më FIFA. Nuk ka shans, lozet me loja si FIFA si loj, bro. Vetëm po të veshëm like a videoa. E rikthejmë prap FIFA në kanal. Jo shqipe ju kërkojnë ndjes, nuk loj, nuk më lozet me kjo loj e qelbur. Ta fshi fare qja 10 rashën. Ta... S'më intereson që janë kaq kaq bro. Shi bro vetëm glica ndodhin, e pa më vi shumë inat aty te Valverdia. Se mund ta kisha bërë gol. Ja, e dhjeva tani shtypa të zërit. Më vjen shumë inat për Kvaratskhelin një herë. 1250 sharsa, e nxori, jo, nuk e nxori, shumë faleminderit FIFA. Shumë faleminderit. Loj me script. Do të nxjerr jashtë? Jo, se nxori. Jo, ta isha unë afër të vija vjes, do thotë se jo se e nxore se do të rapi mua. Ja, be bro, nuk është loj kjo. Ja, bro, what? I me së ngecur topin ka loj. Ec Rodrigo, bro, ec. Ec, bro, bro, po s'ka një ndim boti, bro, nuk ka një ndim. Ua, bro, a, po komentoj një fans, nëse, bro, do ta kthej përgjigje më vonë, bro, më vonë, për zoti, më vonë se jam nuk e di se në çdo gjendje. Ja, mam pesi, mo, sa se na dha fat fansi. Nëse, bro, nëse. Ka dhe Valverde, Valverde, mos e dhitë, se e dhjeve njëherë. Nëse, ua, vlla! U, dhia, rasën nga tre me këmbë të tyre. Lojtari vetëm që mund të përloz mirë është Rodrigo, bro. Ja, bro, të paktën ky e kap topin. Kva, është sa kap topin, ikën topi 2 sekonda ta mbaj GG-isht. Ta hajt barazim të paktën, bro. Hajt barazim të paktën se si nga në vi ekipi. Prit, pap. Pap, fe, pirt, pirt. Pirt, pirt, bro. VR and... Thash se nuk e për zotin shqipe. Ta kisha ndalur videon, do kisha thyer telefonin me tull, bam. Me tull, për Zotin, ja kisha hap telefonit me tull. Hajde, bro, shansi fundit, japi mi cross. Hajde, bro, hajde, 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 hidhu, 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 ta kisha në gol. Puh, Benonën. Atë dhe fsharacën. Bili bosh, offside. A e pa të si e Koler bo far portiri koka. E pa të shive se si e kapi. E kapa në befasi aty, bro. Qa ti bësh? Si binte do të më fort, Van Persie. Të kaloj me njërin bo flik të dhjerë. Bro, topi, no, muto. Të janë kanceros, bro, hajde 0-0, Zoti e di se si nuk dolëm 2, 3. E pa bërë 3 super shanse, e kjo offside. 3-0 na janë mohuar 3 gola për çfarë? Një gol script, një gol se Van Persie s'dit lozi, dhe i dyti offside. Van Persie përsëri. Nëse, bro, ishte ndeshje e bukur, mund të them, loza mirë, por nuk arrita të merrja rezultatin që dëshiroja. Uroj të ketë pëlqyer kjo video, shqipe, ju kërkoj ndjesë nëse jam bërë pak nervoz. Këtë të bësh shifës, bro. Dhe mund të mos ta los, mos e loj, vetëm bëni 30 like ta los përsëri. Kështu, bro, uroj të ketë pëlqyer kjo video. Dy ndeshje, një e humbëm, 2-3 kot fare kemi humbur një dhe kot fare kemi barazuar një. Më dëgjoni mua, për Zotin, shqipe. Kot fare. Risën e morëm, ekipin e bëm blutë, bro, shikoni dhe risën këtu, ja kena nxjerrën. Kështu, shqipe, uroj të pëlqej kjo video, bëni sa më shumë suba të vemi 1.1 kanal me sa 80 subscriber, bro, 79, 79. Jo, jo atë me gomarin, mos e thoni. Nëse, bro, bëni sa më shumë like, komentoni. Të një tjetër like nëse do një video tjetër. Më komentoni nëse do një Free Fire ose në rrjet tjetër edhe kjo ishte video, ju dua të gjithëve. Shihemi në videon e radhës.